Dhe ja ku jemi rikthyer këtu në studion ton, i është bashkuar një tjetër gazetare, opinioniste, marketing, head, çdo që e mundshme, që nuk di që se ka bërë Balina Bodinaku, deri ditën që ka mbritur këtu ku është, me mikrofon në dorë që nga BBC-a e deri tek mirë se na erdhë Balina. Mirë se u gjeta. Që nga të vëshoja do thonë, e deri ditën e vëshoja prap. Do të bësh rrethin mbyllur. Ktu ka lindur gjithçka. Mbyllet cikli. Të dyja sot si Balina ashtu dhe Dasar janë të ftuara te anaj, sigurisht të ftuara tona sepse na kemi një shqetësim të përbashkët këto kohë. Sigurisht të dyja janë vajza që kanë jetë të gjatë, eksperjenca në jetë, por padyshim nuk ndalojnë shqiptarët se na surprizuarit. Këta janë edhe marrëdhëniet në çift në përgjithësi, sidomos kur ato janë skenike, publike, 24 orë në 24 në sytë e publikut, e kemi folur shpesh herë në tavolinë me Anajtin, për reality show, Big Brother në këtë rast, sigurisht ai është ndoshta më i përfolur i momentit, dhe hallet më të madhë të shqiptarve që kanë çdo ditë, ulen, ngrihen, qajnë, qeshin, Luizin e Janë. Do me thënë, dhe jemi shqetësuar shumë nga dje deri sot, njëherë si fillim, ta nisim që këtu, sepse ata janë zënë. Ka zënë. Oh, ishte edhe një zënje që se morën vesh nga nisi e si u bitis. Su kuptua ja, ka zënë. Ishte zëng vërtet apo ishte kështu? Ja mirë se na erdhët një herë gota si. Për variacion, mirë se gjeta. Semana e tëm. Fjodora nga të dyja palët përflitet është përfolur, do të thënë që nga fillimi historiku të edicionit që përflitet që të dyja kanë lënë nga një gjë për jashta, si në përqaj, si nga një histori dashurie jashtë, si njëri si tjetër. Po dhe besohet dhe zbesohet, po dikush thot që historia Kiarës ka marrë fund që në momentin që ajo ka hyrë në shtëpi. Nga krau tjetër, thashe theme për Luizin që dikush i mban në faqin Instagramit, që shkon e vjen në Top Channel, është ishe dashur ati, që flitet që dha i e kanë mbyllur si histori. Në të dy janë kështu si me gjysma të sopar zemre të lëna para hyres në pragun e shtëpis Big Brother, dhe që nga të moment kanë vendosur që të kryen të marrëdhënien e burë që është ty më shumë nga Luizi, kanë përshtypjen dhe më fort. Tani ka arritur një pikë që po na abisin shumë. Unë nuk besoj fare të këto marrëdhënie që bitesas nuk duat i propagandoj, të këto raste që fillojnë kaq bukur dhe dy ditë mbas Shën Valentinit dalim në këtë situatë që unë s'të flas ty. Se kështu ka ndodhur vërtet ose po zgjuhet sot mes nga gjumi dhe ai thotë se nuk e ka bërë ai thotë nuk më shef tu i thotë nuk jam ekzistent. Le ta nisim mirë me një pyetje pak më të drejtë për vajzat që po e ndjekin në mënyrë shumë konstante dhe Balina ka qenë opinioniste ndërkohë dhe Sara është shumë e përfshirë se vjen në listën e opinioneve dhe është flak. Më është nuk kushon as të dalim do të vjen informacion live po merret për natë po vjen informacion live po merret më shumë që mund ta tregosh pak. Jo, jo, jam si Napoleoni, bëj shtat punën. Ju si e keni parë, tani nga një opinion personal, si e keni parë marrëdhënien e tyre në çift? Ju nuk e di, a njihnit jashtë? Ta bëj e, thashë të filloj unë të bëj një lloj analize me që Luizin e njoh pak, domethënë si natyrë. Ai sigurisht që ka hyrë. Ka një Luizin ti? Kemi shoqëri që të kethet, edhe kemi luajtur me vite, po. Okay. Pastaj ai kishte ca shoqet e mia të dashur, e pastaj ca shoqet e tua, i thekon një sekond, një sekond. Ca shoqet e mia. Mos ta i ka shpit. Dy, më ha. Sa ti? Dhe dy në është mirë. Po ka dy. Donte si Kiara apo më pak? Po është natyrë artistike Luizi, nuk është se ndryshon shumë edhe brenda nga jashtë në kuptimin e romancës, në kuptimin e një artisti tipik, domethënë që dhe një natë dashurie me gurin që i doli përpara të arrita kthej në një romancë të vërtetë. Dhe kjo nuk është për mos qeshni se nuk ishte me konotacion negativ. Jo, ishte jo. Shumë, jo, jo. Qesh, ishte për treguar që është natyrë artistike dhe është po. Kështu që besoj, për të mos thënë që jam e bindur që ka hyrë dhe nuk e ka fshehur fakt që ka hyrë me iden edhe me tentativën për të ndërtuar një romancë, pra për të dhënë gjithçka aty brenda për ta fituar Big Brotherin. Prandaj dhe ka punuar më përpara. Kështu që jam e sigurt që marrëdhënia me Kiarën ka nisur kështu. Mendoj që ka parë avantazhe që nuk ishin tek vajzat tjera se nuk mund të ta imagjinonim neve Luizin aty brenda me Kevinën për shembull, se do ishte ato ashtu dhe urrahen. Po, do rriheshim vërtet. Imagjinoni pak sikur. Po, kështu që besoj që e ka parë edhe si një lojtare me të cilën mund të pavarësisht se ai thotë që unë u dashurova në ditën 0, unë mendoj që ai është dashuruar pastaj në një pikë, por kjo ka ndodhur pak si më vonë. Mendoj unë.
ke gjenjen. E një orë ose me analizat e mia. Po tani nuk është punë gjithmonë vetëm gënjeshtre, se nuk është kolla e tish aty. Jo, gënjen vetën, jo më ne. Kam ardhënë me vetën. Tani mos u bëj poshtër se jam duke thënë një gjë tjetër. Jo, ti duhet t'i kujtosh ti atë që na ka thënë ne, që kur je aty brenda, dashurohesh edhe me vazën, edhe me pemën, edhe me luçin. Unë dyshoj se nuk është dashuruar që në fillim. Kjo dyshon. Po më unë kam mendimin tim, analizën. Ti mendon që është dashuruar në momentin që ka hyrë aty sa e ka parë? Unë mendoj që nuk është dashuruar akoma. Po nuk ka moshë që të bien dashuri ashtu me shikim të parë. Po pse dashuria me shikim të parë pas ka moshë tani? Po. Më ka ndodhur 20 vjeç, po 20 më. Jo. Po Lare tani çike këto se shkoj. Po Baldina, dua të di këtë vështrimë se vini ka luajtur ka qenë opinionist edhe ke parë më nga afër, ndoshta e ke ndjekur edhe më me rigorozitet se sa këtë vit. Po, themi se pa ke pasur detyrë. E them gjithmonë atë gjën që ta ndjekësh bigun kështu në mënyrë strikte ose duhet ta kesh punë ose nuk duhet të kesh punë. Nuk duhet të kesh punë. Jo, kam shumë punë, nuk e di. Ti do të arritosh mos. Po. Është kthyer në një punë, jo, sigurisht që do unë ndjek, por nuk mund të them që e ndjek njësoj si diet, domethënë me atë lloj. Po, kurse unë këtë vit e ndjek shumë ta kem atë lloj përqendrimi. Po, nga ti si e shef Margarita? Unë e kam thënë që në fillim, madje kam edhe bërë një video. Unë mendoj se ishte një marrëdhënie konveniencë praktikisht. Vazhdon ti edhe tillë apo kanë rënë dashuri sipas teje? Unë e shoh me dyshim Kiarën. Po, shoh një nga njësër. E shoh me dyshim Kiarën, jo, edhe lidhja në përgjithësi e shikoj me dyshim. Në momentin ku i thotë as mirëmëngjes, pra kjo është nuk na lejohet i fusë. Ti je ngritur ajo sot. Po, është ngritur, thjesht ka kaluar si ka thënë. Nëse të një video tjetër parë, i thotë që kur dalim jashtë do mërzitë shumë, i thotë, sepse do ta kuptosh kur dalim. Po, se. Jo, po, sigurisht bota jashtë është ndryshe nga bota brenda. Pra, e trajtoj pak me mënyrë pejorative se ai thot pse thot do ashtu, e u tash i fli gjumë se kur dalësh. Domethënë, kjo pjesa edhe me pak po. Po, kjo pjesa po. Okej. Do më gjithë dhe rahat se vjen gjumë, do më të në tashin. Tashin e tjetë gocët e tim që kemi në një periud të muaj që nuk kemi mirë me. Jo, jo, për nuk flatë, nuk e justifikoj. Kam të bërë. Një, por në vazhdimisht që kemi bërë në këshirë. Po të mërzit e shpako, nuk kaloj. Do mërzit e shpako? Do mërzit e? Jashtë, po dalë. Po ka, do mërzit e? Pak. Po pëse do më mërzit? Jo, jo. Po që kam si e tje ty me mërzit? Po nuk është që do të ta bëj unë mërë, s'ka lidhje. Në lërë të shisë, nuk flasë do të mërë. Nuk e me i tëjnë. Gjithsesi. Nuk e meriton e atër. Që të bërë mësë? Mërzit është pak. Kam që bërë. Mërzit është po pak. Ka dhe dozë. Nga i që është përja shtë pak se nga mua së vazhdi që. Do të jetë i mërdhënje... Shiko, ka dhe një gjë. Po me një të apo të një kanë ndashuri, se së tarë lamë do të mendoj. Ka dhe një gjë, në momentin që kjo detyrohet të thotë këtë gjën. Do të thotë që ka rënë dashuri. Do të thotë që minimalisht po e mendon këtë raport në mënyrë më serioze, jo thjesht për lojë. Sepse kjo është një moment që tregon shumë në raport. Ajo, nëse do ishte shumë e ftohtë, do ishte në lojë, sikur se unë kam menduar deri në një pikë caktuar që ka qenë, nuk do ishte nevojshme ta bënte këtë. Po kush mund të kenë variante? Kush mund të kenë variante që mendoni që ai do mërzitet pak? Unë mendoj se po e thash, po ishte se s'do të ndërprisja Balinën, mendoj që është dikush për jashtë që do ta mërzisë Luizin. Se ajo vetë s'ka që i mërzit më të njështë. Po t'i balim, shumë. Se fotët e nuk do t'i jetë jetë jashtë, është jashtë dhe nuk është brenda shpisë Big Brother. Jo, gjithë nuk ka që partizani i desi në nuk kemi pëse flasim. Jo, jo, po pëse duhet po flasim për shpinë, për atë të dëmëndan për Luizin brenda shpisë. Pëse duhet mërzit? Ato e dia jo, sigurisht që mund të ketë 1 milion arsye pëse duhet mërzitet. Mund tjetë edhe kjo që thot Sara, që ajo mund të ketë lënë diçka në me. Ajo ka në një farë mënyrë për e përgatit atë dhe të regon një lojnë gjeshëmërinë ndaj ati, sepse nuk po e lëtë të përbalet me atë gjën që do e mërzisi në mënyrë të me njërshme kur të dalë që të bjerë bëmë, po po e përgatit gradualisht. Kjo të regon një lojnë gjeshëmërinë ndaj ati. Tani, ashtë kjo dashuri, ashtë kjo, nuk e di, thjesht që e ka gjanat e njerëzit sepse ndjehu që bërë një pjesë rrugtimit aty brenda me atë.
këto janë gjëra pasaj që duhen parë. Si çdo vit Big Brother i vërtet fillon mbrapa. Fillon pas finale aty çdo vit. Si mendoni, duhen këto lloj përplasjesh në këtë pikë të lojës, se jemi pothuajse në ditën e 60 e kusur. Ëh. Nga kaluar më shumë se gjysma e lojës. Po. E dëmtojnë çiftin bashkë apo veç e veç brenda shtëpisë apo e ndihmojnë që kanë. Unë mendoj që çifti ka ardhur momenti njëherë që ta bëjë lojën veç e veç. Veç e veç, po. Se është shumë e qartë që ritmet që kanë të dy dhe pretendimet edhe ambicet që secili nga ata të dy ka në raport me lojën janë shumë të ndryshme. Kështu që mund ta bësh rrugtimin deri në një pikë bashkë, por vjen një pikë që do ndahesh gjithsesi, sepse është rruga që ti ke zgjedhur se që ti do të bësh edhe objektivi që ti ke që ndryshon nga personi tjetër. Kështu që unë nuk mendoj që Kiara ka hyrë për ta fituar Big Brotherin. Kiara, unë mendoj që Luizia pati fatin e madh me Luizin për të ndetur kaq gjatë, sepse me lojën që bën dhe me karakterin që ka dhe me dinamikat shumë të ulta që ajo ofron, nuk do kishte rezistuar gjatë aty brenda pa prezencën e Luizit. Unë mendoj që ajo e ka të qartë këtë gjë, e di. Dhe këtë është arsyeja sepse unë mendoj që ajo vajzë nuk është se s'ka dinamika, po nuk i tregon aty brenda. Po pse s'paste? Është kaq që ajo jeton apo jeton për opinion? Jo, është si mentalitet. Ato që bën aty brenda diskutojmë dhe flasim, mos se më duhet më jashtë. Në jetën e saj. Unë mendoj që ajo e ka bindja ime është që është çështja mentaliteti. Do të thënë, ajo është futur brenda dhe që në ditën 1 që është futur brenda, ka menduar për followersat në Instagram, për t'i dhënë një shtys karrierës së saj për mirë, pra popularitet më shumë se sa karrierë, duke menduar që diçka do përfitoj kur dali pa synimin për të fituar, absolutisht. Pastaj kjo përzihet edhe me, domethënë mungesa, domethënë synimi për të futur brenda vetëm për kaq gjë dhe mentaliteti ose karakteri i saj që nuk është fort unë themi chilter, mua s'më duket e chilter, po s'ka elasticitet. Po, ti s'ka e folur haptasi për mundësinë e një lidhje të saj jashtë, madje ke folur edhe kështu, konkretisht. Unë kam punuar me Kiarën në një projekt që ka zgjatur 4 muaj dhe mua më duket Kiara njësoj si në atë projektin që kemi bërë. Është shumë e qe, do me thënë Kiara ka qenë dhe autore ati projekti dhe asë nuk kuptoj ku ishte mërzitur, ku ishte me nerva, ose mua nuk më duket si ku përluan. Nuk është e chilter dhe në jetën reale. Nuk është se nuk është qitër vetëm aty brënda. Është edhe pjesë e karakterit, se ka njërë në karakterit. Është shumë naturushat. Unë do doja që në ta evitonin vjesën e gjykimi për karakterit. Përse ke luizi në kjarës në qitër. Përse luizi sa i qitër duke tani se duhet të kuptoj dhe unë ku qëndronë. Po është lojtë sakaj. Se ishtë lojtë. Aty në nevojta të zbiri lo shumë luizi, sepse luizi e thot vetë që nuk është qitër. Që nuk e vetë jam po luaj jam loj. Unë jam tjetër njëri jashtë, tjetër njëri brënda, tu kam në synim të luar. Por, për pësjarën, shprehur publikisht ishte sinqert. Është aty brënda e ka thënë disa herë, që unë nëse të gjithë pjesën tjetër e kam luaj, këtë nuk e kam luaj. Tani kështu funksionon. Tani ai stotot aty brenda edhe sikur tani që të bëhemi çik të vërtetë, kupton? Ai stotot që se ka. Si pastaj edhe sa se ti. Jo, jo, nuk e prefer. Se ti për Kiarën ke folur konkretisht, për Luizin do flasësh një gjë konkretisht, ke një gjë konkretisht për të thënë jashtë. Ë, çka ai jashtë? Po s'është me rëndësi ajo. Mos i japim rëndësi fare, se meriton. Nuk e meriton, thot Dasari, kështu ka komentuar edhe te grupi i chat. Po ti mos i tregon se ato janë. Kam një pyetje tjetër që le dalim pak nga çifti. Sepse po e gjykojmë Kiara vetëm çift. Personalisht unë mendoj që Kiara në presion është një njerëz që nuk funksionon. Nuk është një njerëz që mban trysni apo presione të larta. Ka shumë njerëz. Edhe fillimi i kësaj lidhje që në fillim ashtu nisi. Do duke ushtruar presion, duke ashtu ti do bësh e imja, ti më do e mos, unë do vi një ditë e mori atë që deshi, por nuk ka marr atë që ishte. Mori këtë gjë që nuk funksionon në presion, prandaj dhe është kjo marrëdhënie, them unë. Të dalim pak nga çifti. Vitali ti po e kundërshton veten sepse ti po thua që kjo, ti nuk beson, fillimisht e nuk besoj ke kjo marrëdhënie. Këta të dy janë vetëm për lojë dhe pastaj thua kjo marrëdhënie nuk funksionon sepse është presion. Tani ose është marrëdhënie. Jo, se thash më si moment. Unë thash që Luizi nuk ka rënë dashuri. Nuk besoj se kjo histori. Po pra nuk besoj se kjo histori, po vetëm në mënyrë të njëjtë, vetëm nga Luizi. Po flas. Ti thua që Kiara ka rënë në dashurinë ndërsa Luizi jo. Jo, them që Kiara është një nga ato njerëzit që kur e jep veten, e jep tamam. Me gjithë me çdo gjë që ka. Sepse duke por në trysni dhe në presion, them unë, nuk funksionon mirë.
Po ta vesh re ajo dhe kur e morën që e nxorën që i dedikoi këngën dhe gjitha me radh. Ajo ta pse për mua ishte kjo kënga në fund fare, domethënë nga gjithë trysnia dhe presion nuk e kuptoj që kjo ishte dedikuar një këngë asaj. Dhe nga ky element i vogël, unë që nuk po bie kundërshtimin veten time për që po them atë gjitarë të pak më parë, kuptoj që ky njeriu nuk funksionon në presion. Nëse do ishte i lirë, kush janë presionin do thuash? Kush po ta bën kafën, Beati apo filani? Ndigjo këtu ti që ke hyrë që them pëlqen Kiara. Kjo është pikë e shqiptarisë, është një njerëz që nuk është në televizion. Po, pse i the ata këto lloj kjo këto lloj gjëra që janë presion nga ana tjetër. Por ai e bën, ai dhe lojë bën ta jetën gjë, nuk e bën në marrëdhënie, okay? Domethënë ai dhe në lojë me banorët e tjerë, bën të njëjtë ushtron të njëjtin lloj presion që ushtron edhe në marrëdhënie. Prandaj ky njerëz, pra Luizi është kaq i palezit, lezushëm që ti nuk e kupton. Sa ishin 100% për të luajtur, për të bërë edhe xhelozin, për të bërë edhe dashuruarin, për të bërë edhe intrigantin. Po, është po ky Luizi që kur Kiara i thot mos më fol, rri gjithë ditën dhe sklet me gjithë banorët e shtëpisë. Ka një javë. Ja, më kupton domethënë kjo gjë ja, domethënë ky lojtari kaq i mirë dhe kaq kështu. Duhet nga duhet nga dy fjalë. Dy njerëz të tjerë më shumë që nuk është dorëzohet. Ngjitur me njëri tjetrin. Po merr kaq shumë energji ta sa. Nga njëri tjetri ngjitur nuk më duket nuk ka mundësi të jetë kaq. Jo, nuk është se dorëzohet, po që në momentin që kjo thotë të fjalën ai mundohet që gjatë gjithë ditës ti marrë edhe një herë buzëqeshje. Von hum komplet vëmendje nga këta të tjerë. Pra ti thua që Luizi ka dashuri. Madje kemi thënë dhe disa herë që i dëmton lojën Luizit, ka shumë dikur nga këta. Po e kemi thënë, e kemi thënë. E kemi thënë pjesën tjetër dhe mundohet që të rregulloj këtë lojën edhe vogël. Balina, se dua ta çoj pak për te opinionin ton, se ti vjet ke qenë opinioniste dhe tani kemi dy opinioniste të tjerë. Si e ke parë komentet e tyre në raport me këtë marrëdhënie të çiftit? Janë dukur objektiv, kush e ka kuptuar saktë? Sipas teje. Shiko, unë mendoj se çdo koment, edhe ky Joni është subjektiv. Sigurisht, nuk ka kush ka mendim. Nuk ka komente objektive. Por vetëm të dashuruar. Pra, secili mendon se ka të vetin opinioni vetë shumë i mirë dhe objektiv. Çdo opinion dhe vështirësia po edhe e bukur aty kolltuku aty dhe këtyre karikeve që po vlen është pikërisht kjo që njeriu thot mendimin e tij, ashtu si mendon, ashtu si e shikon dhe nuk është se po bën nuk po interpreton një kod rregullash, nëse ka një presion fakt mersi shumë. Presioni është edhe vjet me ty, ishte jashtëzakonshëm rreth presion. Ishte dhunshëm, është dhunshëm, është dhunshëm edhe akoma tani, do të vazhdon tjetër. Nuk ka mundësi të kesh një mendim të lirë se preken sikur dhe kjo është një gjë që realisht, domethënë, të gjithë duhet të flasim për këtë pjesë, sepse është një gjë që nuk mund ta tolerojmë më. Një gjë duhet të kuptojmë, që ka hyrë një zarf i kuq që po i bën lëmshëm duket edhe marrëdhënien e Luizit me Kiarën. Frika ka hyrë mes të gjithëve, me këtë zarfin e kuq që ka mritur aty. Marrëdhënia nga një provë. Sipas ç'a do ket aty? Po nga një provë bërë Fjodora midis dy liderave të shtëpisë që u zgjodhin këtë fundjavë, Luizit dhe Oltës. Olta fitoi të drejtën për të pas një gjë ekstra. Zakon një gjërat ekstra që në shtëpia, ose kutia Pandorës, ose të shpëtuar i dikë nga nominimet, të futur i dikë tjetër, do më thënë është një formë avantajë e lojës. Kjo gjëja sigurisht ka prek interesat e Luizit, sepse e di që Olta ata do sulmoj, më dhe në drejt për drejt. Momenti apo vendi se ku do ta gjuaj ai e di që është Kiara, që është pika vetëm e dobët dhe për këtë gjë më shumë. Ose po themi se ka konkurrencë shumë të fortë. E pra, se kjo është gjëja që na bën shumë konfuz, domethënë, pikë të dobët e kam vetëm nëse është me vërtet pikë të dobët. Nuk mund të bëjmë kokë sikur është pikë të dobët. Ai realisht kam përshtypjen. Do ndjenja aty në atë shtëpi, si ishte edhe Balina për punën e pemës. Jo, e ka thënë ti edhe. Ti dobët aty. Unë kam thënë po, dashurohesh në sensin që nuk është e kupton sa fiken drita dhe del nga dera, çu na ka ndodhur të gjithëve dhe mua dhe kujdo. Do të kupton që oh, priti sekond se nuk çeka pas ka dhe jetë për jashtë. Okej. Sepse ti mbyllesh tek ajo jeta aty brenda. Dhe prandaj them dhe kur dalin këto nga shtëpia njerëzit çajin, bëjnë këto sepse i duk sigur realisht diçka e njeriu. Ndërkohë ambos frikën te shtëpia. Ardhin dhe çan aty pas derës, u çfarë ndodh? Mund të ndonë ndjenjat aty brenda janë të shumë fishuar. Ajo që mund t'i rikthehemi që diskutojmë është kjo. Po, unë ndodh kjo më fal, pa fare sa të bëjësh mendimin, se jam përpjekur të analizoj se shpesh më kanë thënë futën Big Brother. Dhe arsyeja kryesore është që do të thënë burgu, edhe unë lirinë në time personale nuk e, do të thënë, aty po është një, si një, e, ashtu të, dhe njeriu është produkti rrethanave gjithmonë,
Domethënë ka analistë që shpjegojnë edhe mënyrën se si ne biem në dashuri, që varemi nga një person dhe pse biem brenda një qyteti. Pse nuk që në përgjithësi flasës, tash bota është globalizuar, unë e kuptoj. Po në përgjithësi na ndodh që janë njerëz që s'na ndodh kur jemi në tranzit ose pse nuk e llogarisim tani që bota është bërë globale, që tjetër njerëz që sepse ka rrethana, ti do të dish kush është ky njeriu, nga vjen ky njeriu, çfarë bën ky njeriu. Kështu që dhe aty brenda të hiqet çdo gjë tjetër. Kur e shikoj, janë të ndryshme, unë vetë jam për arsye objektive, jam më afeksionuar me edicionin e parë, me thënë të drejtën, dhe më duket dhe loja pak tani po ndryshon edhe më shumë qytetari. Pak kishte më lojë brenda sepse kisha shumë, ti kisha disa qendra loje, domethënë secili bënte lojën e vet. Lëvizin ato aleancat. Kisha shumë lojtarë që ishin lojtarë të mirë fillë. Nuk u dinte deri në fund kush do të fitonte. Këtu që ditën një është fol për Luizin dhe vazhdo të flitet vetëm për Luizin. Tani nëse do të ndryshojnë dinamikat, mund të ketin sikur shumë drama, po prapë po flitet për Luizin dhe çdo gjë sillet të rrotullativ. Në këtë kuptim mua loja e edicionit parë më zhdukur pak më. Nëse produksioni ka dëshmuar që ka dhënë shumë surpriza deri tani, gjëra që edhe nesër e ka marrë mendja, kështu që mund të ketë surpriza deri në fund. Po patjetër, se kemi akoma edhe shumë kohë para. Surprizat cilat Fjodora as nuk e kanë ulur dhe as nuk e kanë ngritur temperaturën e lojës. Një nga surprizat që ne u priste në një gjë e madhe ishte Blendi Mane, që si çyri doli them unë, më kupton? Po, është nuk është që dha. Ne prisim që Blendi do bëj nami, do shtëpia do filloj të vlojë. Në momentin që aty Luisi flet gjumë, ma aty duke që përflej gjumë gjithë pesa të edhe. E ka fituar shumë fansa, Luisi, me ndojo. Jo, vetëm ka lidhje me fansa, ka lidhje me qëfar ndodh brënda në shtëpi. Me dinamikë. Ajo që thot Anajdin, që se Luise nuk është? Nuk është, nuk ka shtëpi. Ska. Po përveç asaj, juve keni pritshmëri ndaj Bledit, po Bledi ka bërë disa shkrime, këto i ka bërë kryesisht në rrjetet e tij sociale, që kanë qënë shkrime, okej, të shumë agresive, po vetëm kaq, Bledi nuk është një gazetar që është përballur, që ka dalë në terren, që ka bërë një intervistë. Tani, ta lëm Bledi. Ju bëni se kemi edhe pak të përshtoria, domethënë, këto debatet e ashpra publike, këto debatet e ashpra. Shikoni, ka bërë as debatet tamam, ka shkruar atë që ka pasur. Shikoni intrig më të sofistikuar se sa Beatrixi me Donaldin këtë të. Unë kam dëshirë që ti paralelizoj fare. Sepse Trixa ishte një vajzë e ëmbël që në fund të gjithë Big Brotherit dha një shembull, jo si personazhe, si ngjarje, si ngjarje. Pra, mendoni që mund të jetë njëjta gjë kur të dalim jashtë si histori. Se absolutisht do lexojë në libër, ka një Bora Zemani për jashtë Luizi, nuk ka një Bora Zemani jashtë. Absolutisht. Po të kishte një Bora Zemani jashtë, po do ishim një tatë. Nuk ishte riskuese si mos jep kështu indicje për fishe zan. Jo, nuk ka, nuk ka. Ta deni i bora, pastaj dhe te një dalë. Jo, nuk ka si tjetë për shkak të popularitetit e ti, nuk ka aspekte kësha fjallë. Ti, si e shikon, duke për paralelizëm me dy qifte? Dy historit? Dy historit. Po, u mendoj që historia Donaldit brënda, gjithë historia, në marë në kompleks, dhe më thënë, ishte, le themi, ishte më dramë brënda, edhe bënte më ngjarje brenda. Kjo e Luizit me Kiarën, pavarësisht se gjithë njerëzit e duan një çift, edhe shtyn, edhe ai refuzimi i Kiarës, e kjo insistimi i këtij, domethënë, krijuan një lloj tensioni, por nuk krijuan në një ngjarje të jashtëzakonshme për mendimin tim, të parë ftohtë fare, sikur po lexoj një histori në libër. Qëse kisha lexuar historinë 1 dhe historinë 2, ajo njëshi do ishte histori me kthesa, me të papritura, me gjëra të çuditshme që mund ndodhin. Kurse kjo është lineare, domethënë. Tani vim te një pyetje që është Dasara ka prekur në profilin e saj shumë interesante, domethënë dhuna në rrjet, në momentin që ti me dashje apo me të drejtë merr guximin që të shkruash për diçka që nuk të pëlqen tek njëri apo tek tjetri. Lojtar. Është shumë e fuqishme, po, ka një histeri publike, jo thonë, domethënë janë në nivel të histerisë njerëzor të thuash sa bukur ka dalë Olta sepse nëse dje e mendonin, domethënë nëse vjet jo dje, më falni.
Në qoftë se vjet mendoj që kishte jo triksatora, jo boratora, jo vjet ka pasur një nivel urrëti. Dhe ka pasur një nivel urrëti që ka marrë balina shumë në atë kohë. Balina për atë. Sigurisht. Por më besoj që këtë vit është në nivele ekstremisht më të mëdha. Domethënë sepse njerëzit e shohin jo vetëm këtu, por në gjithë botën 24 orë në 24 nuk fiket televizori në asnjë shtëpi. Nuk ka bërë vakje më parë kjo gjë. Mos fiket fare televizori. Iku fut Kristi me Oltën, duket se i tha Olta Kristit. Më ndryshe si vjet nuk ashtu fare, jo. Që ditën e parë që ka kaluar, vazhdon akoma revanshi dhe nuk ndalet. Është aty grepa të para shtisa. Edhe shtin time. Shumë ballë. Do kemi të kalojmë. Ka kalojmë. Na bëti para shikim për zarfin e kuq jam ta ta mbyllim me mendoj se kisha vizin për ballë, kam shok do ja thosha. Ato të meta ose ato të mira. Shumë thon kjo, e kupton. Unë mendoj se dora që ai zarfi kuq do jetë në këto linja. Një linjë është që të jepet Oltës së njëjta forcë që dha Kiarës, por që nuk mendoj të jepet. Sepse tre kuti pandore shumë shpejt. Nëse do jepet, unë mendoj që Kiarën duhet ta lejë akoma në shtëpi, nuk duhet ta fusi brenda, se shumica njerëzve thonë që fut Kiarën, Luizin dhe Maestron për të nxjerr Kiarën. Unë mendoj që nëse është dietare zgjuar, nuk duhet ta nxjerrë Kiarën nga shtëpia. Për ta lejë aty ku është. Sepse i minon lojën Luizit, e kemi thënë. Sigurisht, që është më mirë se ta. Ti çfarë mendon që do ketë? Sarfi kuq? Ah, jo nuk e di, jo nuk kam asnjë parashikim të drejtë. S'do të hysh fare. Jo, nuk e kam vërtetën, nëse çpikon. Jam me Anajdin, një avantazh në raport me eliminimet për të, po gjithmonë me eliminimet. U se ç'kisha një mendim kot, kështu out of the blue. Ndoshta do japin shansin të fusin në një nga ata që kanë dalë shtëpisë. S'lejohet më duket, apo lejohet? Jo, ata kanë goxha informacion, po mund të japin shansin që të fusi dikën nga ata që nuk janë në nominim dhe të shpëtojë një nga ata që janë, mbasi janë bërë nominimet. Okej. Mirë. Okay. Nga jashtë gota, të kanë tokë. Po lësë se e di që keni humbur një orar të qëndrueshëm se nesër ka prime. Po, do duhet flim gjumë. Edhe djegim. Më thon duhet flim sot. Sot do të jesh në drita. Shumë faleminderit vërtet. Shumë faleminderit. Mos rrisni pak, është shumë bukur, jeni shumë. Mirë, do të shkrim tani një hapësirë publicitare për të kthyer për horoskopin me Meri Gjini. Mos u largoni.